Ndërkohë, sot mja ka shkuar të lëvi në një fshat të Kamenicës, rreth 50 banor të fshatit Shqipashnice, po është me nuk i kanë lejuar zyrtarët komunal të vendosin invertarin në shkollën e fshatit dhe në këtë mënyrë policia është detyruar të përdor edhe gazin lociellës. Kryetari Kastrati kërkon falje për këtë situatë duke theksuar se do të qëndroj prapa reformës dhe fton ministrën Agafsi për debat publik, pasi sipas tij ministri apo e përdor këtë situatë për poem politik. E ministri Ana Gafsi ka ftuar komunën që të jetë në nivel të përgjithsisë e të mos lejoj asnjëherë më të ndodhin situata të tilla. Kjo ishte mënyra se si rreth 50 banor të fshatit Shqipashnicë e poshtme Kamenicës kundërshtuan zyrtarët e drejtorisë komunale të arsimit që të vendosnin invertarin në shkollën Sadri Misini, të cilën komuna e ka paraqitur që ta shndërrojnë në qerdhe publike sipas reformave që kanë ndërmarrë në arsim. Për ta qetësuar situatën, policia u detyrua të përdor gaz lociellës, ku në mesin e të lënduarve kishte edhe fëmijë. Kryetari Kamenicës, Qendron Kastrati, thotë se qysh në tetor të vitit 2019, banorët e këtij fshati kanë qenë të njoftuar që kjo shkollë do të shndërrohet në qerdhe, e cila do t'i shërbejë edhe fëmijëve të fshatrave të tjerë, përderisa ka kërkuar falje për situatën e krijuar në këtë fshat. Ato që kam dëgju është që një pjesë e qytetarëve kanë janë mundu me i pengu zyrtarët e komunës, me hyrë në objekt, edhe në ndërkohë është kërku policia, mbështetja e policisë, mu më vjen shumë keq edhe kërkoj falje në raport me atë që duhet është dashtë me bë, po gjithashtu edhe i ftoj lutë gjithë që mos t'i manipulojnë fëmijët, mos t'i keq përdorin. Kam dëgju që vetura zyrtare e komunës është fillu të gjuhet së pari me vezë, pastaj edhe me gurë, edhe si pas informatat që i kam onë, policia ka përdorë sprejnë vetëm që ti ndaloj ata persona që ta ti sulmojnë zyrtarët e komunës. Kastrati e kaftuar në debat publik ministrën e arsimit, Arbrien Agafci, përderisa ka theksuar se lëvizja vendosje, po e shfrytëzon këtë situatë për poen politik, me që si pas ti, zgjedhjet lokale janë afer. Po mendoj që mënyra më e mirë kishte me qenë me donë një debat publik, se duhet ta keni parasysh që krejt kjo është pasojë që zgjedhjet lokale po afrohen edhe ministrja vazhdimisht edhe direkt edhe indirekt është tu i nxit gjithë edhe tu u mundu me prodhu kse situate konfliktuose. Pavarësisht situatës së krijuar, Kastrati vazhdon të insistoj se do të qëndroj prapa reformës që ka ndërmarrë në Kamenicë. Në lidhje me situatën e krijuar në Shqipashnicë të poshtme, ka reaguar ministri Ana Gafci, duke thënë se është e shqetësuar nga pamjet e ditës së diel dhe ka theksuar se ministria nuk ka ndërhyrë në asnjë moment. Ftoi komunën që të jetë në nivel të përgjegjësisë, të mos lejoj asnjëherë më të përsëriten situata të tilla. Prindërit dhe banorët, ndonë se janë përballur e po vazhdojnë të përballen me një situatë jo të lehtë, i lutën të jenë të kujdesshëm në mënyrë që të mos krijohen ngjarje si kjo sot. E mbi të gjitha të mos rrezikohet siguria e fëmijëve. Fëmijët duhet të jenë në shkollë, prindri të kenë në vëmendje të parë kujdesin për fëmijët e kryetari duhet të jetë në shërbim të qytetarve. Në lidhje me situatën e krijuar në këtë fshat, ka reaguar edhe kryetari PDK-s Enver Hoxhaj përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Sot, policia atje paska përdor sprej ndaj banorve që po mbrojnë shkollën nga mbyllja. Në vend që kryeministri e ministri e arsimit të ulen me kryetarin e komunës e të gjejnë zgjidhje për hapjen e shkollave në Kamenicë, ata po i përdorin nxënësit për të krijuar drama para zgjedhjeve lokale. Nga policia e Kosovës i kanë thënë RTK-s se pasi që është qetësuar situata, zyrtarët komunal e kanë vendosur invertarin në këtë shkollë. Theksojmë se reforma në arsim në komunën e Kamenicës ka filluar në shtator të vitit 2019.